Ja. Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Redebate, edicioni 5 të kampionatit kombëtar të debatit. Sot ndodhemi në Elbasan, do të zhvillojmë sesionin e 4 të fundit për sa i përket Biçarku, midis dy shkollave, Daskal Todri dhe shkolla Tomor Sinani nga Cëriku. Faleminderit që keni ardhur. Një duart rokitje. Që të ishim pak emocionet para se të fillojmë. Sikur se dini, Redebate është një nga projektet që organizata Liburnetik zbaton për të 50 vjet radhazi në partneritet me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit. Si dhe këtë vit, mbështetës i këtij projekti është edhe Kongresi Rinor Kombëtar përmes titullit Tirana European Youth Capital. Po kështu, nuk do harrojmë edhe dy mbështetësi tan kryesor që janë Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë dhe Agjencia Kombëtare e Rinisë. Nga bota e biznesit nuk janë ndalur edhe këtë vit për të qenë pjesë e këtij aktiviteti, Tibo, Bukinist dhe One. Faleminderit mbështetësve. Ju e dini që zhvillimi i mendimit kritik është nga prioritetet përse i përket këtij aktiviteti dhe këtij projekti që ne nga ky vit e quajmë program projekt, jo më një projekt në tërsinët e ti. Sepse kemi dëshirë që zhvillimi i mendimit kritik të jetë pjesë jo vetëm e këtij kampionati, por edhe kurrikulës mësimore që ju zhvilloni gjatë mësimit në klasët tuaja. Me ne sot kemi një juri e cila do të bëjë vlerësimin, përse i përket kritereve të vlerësimit që ju tashmë i dini dhe i keni marrë parasysh. Me ne është Alban Shingjergji, cili është gazetar. Po kështu kemi Durim Çopjan, specialist në sektorin e rinisë, si dhe Sokrat Ndria, përgjegjës i sektorit të rinisë. Faleminderit që jeni me ne dhe do të bëni vlerësimin sot. Padyshim objektiv. Le të fillojmë pa humbur kohë me përzgjedhjen e temës së parë, që janë temat e paketave kërkimore. Do të thonë një nga anëtarët e shkollës së Cërikut për të bërë përzgjedhjen e temës. Pa emocione. Këtu. Zbulojmë temën. Dëgjesat publike qytetare, element demokratik për zhvillimin urbanistik të vendit. Pra, dëgjesat publike qytetare, element zhvillimi për urbanistikën e vendit. Është e qartë tema, doni ta shtoni? E keni të qartë? Okej. Okay. Nuk kushton të thuash po, më shpalas. Mirë. Do të vi tani një nga anëtarët e skuadrës dhe skaltodit për të bërë përzgjedhjen e qëndrimit, Alemi, që se do ti, këtu të globi vogël, po. E shojë, e zbulon. Pra, skuadra e skaltodrit në debatin e parë do tjetë kundër dëgjesave publike qytetare si një element zhvillimi për vendin. E hapim dhe rulin tjetër, për çështje transparence, Alem. E hapim dhe rulin tjetër. Se do thonë pas e kam bërë me ile, juria folin dhe rjurje, kundur, kundur. Pro. Pra, grupi Cërikut, të Tomor Sinani, do të mbaj qëndrimin pro. Nga këj moment, keni 7 minuta kohë për gatitore, pa dyshim që mund të lëvizni nga vëndet tuaja, për të konsultuar me njëri tjetërin, por gjithmonë duke ruajtur zonën tuaj të komfortit. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giuseppe Cati per Mistro. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giuseppe Cati per Mistro. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giuseppe Cati per Mistro. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehen mrekullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per visto! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Mirë. Jemi gati tani, ndjekim debatin e parë, debatin në nivel grupi, midis dy shkollave, Tomor Sinani nga Cëriku dhe Daskal Todri nga Elbasani. Do të filloj skuadra që mbanë qëndrimin pro, dhe do të pasohet pastaj nga skuadra tjetër. Mirë, do filloni momentit që do t'ju them unë. Përshëndetje nga gjimnazit Tomor Sinani. Unë dhe grupi im mbrojmë tezën se dëgjesat publike janë shtys për zhvillimin urbanistik të vendit. Pse e themi ne këtë gjë? Ne themi këtë gjë sepse ne jemi qytetarët e këtij komuniteti. Ne jemi zëri dhe ne kemi fuqinë për të ndryshuar dhe për të zgjidhur ato pak polemika me cila gjithë secili për ne shhatet. Zhvillimi vjen atëherën kur të gjithë ne ecim me të njëjtin hap drejti, pa lënë probleme sociale të mbajnë ndonjë pas. Dëgjes me në momentin që kemi dëgjesa publike, ne kemi kërkesa konkrete. Në momentin që kemi kërkesa konkrete, atëherë zgjidhja e problemit bëhet më e lehtë. Dhe zgjidhja e problemit është ajo çka ne na ndalon drejt zhvillimit. Në momentin që zgjidhet problemi, atëherë barrierat për zhvillimin janë të hapura dhe ne shkojmë drejt zhvillimit. Prandaj edhe mbrojtesën se dëgjesat publike janë shtys për zhvillimin urbanistik të vendit. Faleminderit. Falenderoj për argumentin tuaj dhe që sot vëmendje zërin e popullit, por ndohet ju sillja një fakt që është bërë në ditët e sotme që dëgjesat publike kanë ngjesur në kurthin e politikave formale. Çfarë do thotë kjo? Politikave që nuk funksionojnë ashtu siç duhet dhe funksionimi i keq i politikave është i barazvlefshëm me mos ekzistencën e tyre. Në vendin ton realiteti është se në Shqipëri dëgjesat publike kanë ngjesur në shkojnë vetëm në shkallën e debateve jo dobishmëruese. Ato nuk janë formate të rregullta, nuk janë as organike, përkundrazi kanë mungesa në zhvillimin e tyre dhe janë struktura të dobta politike. Unë do ju kërkoja nëse është e mundur të na përmendni disa raste të zhvillimeve urbanistike në vend që kanë ardhur pikërisht nga bisedimet që janë bërë në dëgjesat publike. Faleminderit. Atëherë përshëndetje. Unë jam Emil Luis Comino. Duke marr parasysh se gjithë neve pak a shumë gjithë qytetarët kanë problem shumë të madh mos informimin me anë të bashkisë ose një instancë tjetër drejtuese se përderisa flasim për urbanistik normalisht që do shkojmë drejt bashkisë. Atëherë gjithsa publike normalisht që do ndihmojnë shumë për të zhdukur mos informimin. Kur ka qenë era fundit që ju keni dëgjuar për një ndryshim që do bëhet në qytet për një rrugë apo nuk e di për një rikonstruktim të pallateve ose të një shkolle. Normalisht kjo është një shumë pikë më ulët për sa i përket vendimarrjes së bashkisë, pasi qytetarët janë të fundit ata që e marrin vesh në momentin kur gjithçka është gati, projekti është gati dhe nuk mund të bëhet asnjë ndryshim. Prandaj mendoj se dëgjesat publike do të bënim shumë mirë për informimin e qytetarëve. Ju falenderoj për argumentin tuar, por do doja ta shikonim këtë në një tjetër këndvështrim. Duhet ta kthejm vëmendjen patjetër tek pjesa e dëgjesave publike, të cilat bëhen si politika manipuluese pa shumë mundim. Tema urbanistikës është një temë e cila është një disiplinë shumë e vështirë dhe jo e shumë e kuptueshme për qytetarët e të gjithë vendeve. Dhe kështu, të gjithë qytetarët nuk janë në gjendje
që të kenë në dije të nevojshme apo të mjaftueshme në lidhje me këtë disiplinë, e cila është me të vërtetë shumë e vështirë. Në këtë mënyrë, ata nuk janë të gatshëm dhe të kuptojnë nëse një ekspert po i thotë atyre të vërtetën apo thjesht është se po ja shet të zezën për të bardhë. Si pasoj, ju e dini që është për shembull industria e butë, zonimi, ngroja qendrore apo edhe shumë terma të tjerë që të cilët ne qytetarët e thjesht nuk kemi në dieni. Manipulimi i qytetarëve të vendeve të ndryshme është një mënyrë shumë e thjeshtë për të kuptuar se ata nuk janë në gjendje të kuptojnë për dëgjesa publike. Me gjithë respektin do të kundërshtoja. Më lejoni të bëj pyetjen, pse ndodhin keq informime? Sepse janë këto dëgjesa publike të cilat nuk funksionojnë mirë? Apo sepse ne nuk mirë informohemi nga këto dëgjesa publike kur mbahen? Dëgjesat publike apo seancat dëgjimore kanë si për qëllim kryesor të shkëmbejnë një informacion sa më të shëndetshëm midis institucionit dhe sigurisht publikut. Kjo është e vërtetë që unë si qytetar mund të kem shumë kompetenca të cilat nuk mund t'i kuptoj, fjalit ndryshme, fjalorin e të tjerë. Për këtë arsye që një dëgjesë publike të quhet e vlefshme, ajo institucioni është i detyruar që të përmbushë disa kushte dhe një prej tyre është që të shpalosi apo të përgatisë një dosje të plotë e cila pasqyron të tërë temën e organizatës. Ato duhet mbajnë të paktën 20 ditë këto dëgjesa publike, të shpërndajnë informacionin në çdo mënyrë të mundshëm dhe kemi gjithmonë aty një grup i cili është i gatshëm që në rastin se ky qytetar i nderuar nuk do të kuptojë diçka, ata do të Okej, unë zorën pa që këto dëgjesa janë të detyruar edhe mund të detyruar për këtë thotë që i bën efektive dhe nevojshme, sepse në fund fare, ka të bëjë me demokracinë, ne gjithë duhet të japim mendimin tonë. Për të se ky mendim nuk merret parasysh, siç është përmendur dhe nga parafolësit, nuk mund të keni gjuar raste që një ndryshim është bërë për shkak të disave publike. Se publike mund të jenë nevojshme, por mund të jenë të detyruara, por nuk janë të nevojshme në fund fare sepse nuk nxjerrin në patë të çfarë ne duam. Ne si njerëz nuk e kuptojmë nevojat që kemi dhe mendoj që duhet kuptojmë edhe faktin që në fund fare vendosin po ato njerëz që i marrin të gjitha publike pa marr parasysh mendimin tonë. Ato thjesht shkruajnë një letër dhe këto letra nuk e dim ku përfundojnë, sepse nuk ka transparencë kundrejt nesh. Informimi është i nevojshëm, por disa publike nuk janë mënyra për ta bërë këtë. Përshëndetje, unë quhem Ilara, dua t'ju kundërshtoj mendimin tuaj, për arsye sepse ju harruat që një dëgjues publike bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë dhe për të qenë një dëgjues publike e vërtet, duhet të respektohet dhe duhet të dëgjohet sa më shumë zëri i qytetarit, pavarësisht çfarë do lloj bindjeje politike ose ideve që ai mund të ketë. Dhe kjo për arsye se dëgjesat publike janë për qytetarët dhe vetëm për qytetarët. Ju thatë që ato bëhen me shkrim, por mos harrojmë se nuk quhen dëgjesa publike ato të cilat mund të quhen formulare për ne. Nuk mund të kapemi me pjesën e formulareve sepse nuk janë të drejtë për drejta dhe nuk janë domethënë aq transparente. Dëgjesat publike janë të detyruar të bëhen të drejtë për drejta, sepse më thoni juve, ku ka më mirë se sa të dëgjohet zëri i qytetarit drejtë për drejtë apo nëpërmjet letrave ose anketimeve dhe gjërave të tilla. Faleminderit. Vlerësova shumë mendimin tuaj, por do të thoja se, duke ditur që Shqipëria është akoma një vend në zhvillim, a nuk mendon se ka ardhur koha që të shërbimi me politikat e jashtme? Marim shembullin e Anglisë. Anglia 25% e popullsisë bëjnë pjesë në dëgjesa publike. Pavarësisht ne e dim shumë mirë se infrastruktura anglisë është e mahnitshme të thoja. Ku vazhdimisht qytetet po zgjerojnë qytetet e biznesit, rezidencat e kompanive, thotëm qendrat tregtare, por çfarë do ndodhi më pas? Ato thjesht do të zotrojnë, na do të thoni do të shihni me tokat të cilën banorët jetojnë. A nuk mendoni tani që të gjithë 75% e popullsisë e cila nuk bën pjesë të gjithë publike të marrë parasysh edhe faktin se Shqipëria edhe duke qenë vend në zhvillim të marrë këto lloj politike siç mori Anglia? Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Nea. Atëherë për të përforcuar dhe argumentat e kolegëve, më vonë do të thoya që dëgjesat publike janë në favor të qytetarëve, nëpërmjet cilave ata kanë një kontakt drejt për drejtë me instancat kompetente të cilat i ushtrojnë. Dhe nëpërmjet dëgjesave publike dhe kontakteve të drejtë për drejtë me instancat, instancat vendosin në pozitë. Kjo pozitë i bën ata që të kenë një pozitë pune kundrejt gjithë qytetarëve dhe të kenë të ulet në manipulimin e situatave të instancave, sepse ne duke ditur që dëgjesat publike janë ambient e tabërës, në qytetarësh informohet me tyre dhe gjithë neve jemi gati që të marrim një listë të tretë, duke mbulur numrin e manipulimeve, sepse duke ditur që Shqipëria ju vërtet tha që Anglia 25% marrin pjesë dhe 75% jo, ndryshimi vjen gradualisht.
ndryshime dhe të kërkojmë neve që të jemi pjesë e vendimeve dhe vendimarrjeve në këtë vend, atëherë asgjë nuk bëhet. Ju falenderoj për argumentin tuaj. Para nuk mendoni se këto dëgjesat publike janë të vlefshme vetëm në vendet e zhvilluara? Unë t'ja paraqisem një shumë. Për shembull, Zvicra ka një pjesëmarrje shumë të madhe dhe të gjerë në këto dëgjesa. Por Shqipëria nuk është mësuar me këtë kulturë. Populli ynë është mësuar që një situatë të kthehet serioze në momentin e bujave politike ose në momentin e përshkallëzimit. Gjithashtu, kjo pjesëmarrje ulët, a nuk mendoni se nuk do të jetë etike dhe vlefshme për popullin ton në zhvillimin urbanistik të vendit? Faleminderit. Atëherë përshëndetje. Ne kur duhet të flasim për dëgjesat publike, nuk duhet të harrojmë se ato shpesh duhet të lidhen edhe me vetë ndërgjegjen e personave. Duke qenë se të rinj kanë ndërgjegje më të madhe se sa vetë moshat e treta apo të tjera, atëherë vetë ndërgjegja personale është një nga faktorët kryesorë që do të ndikojë tek dëgjesat publike. Dhe në këtë mënyrë, nëse individët janë tepër të sinqertë në problemet që ata kanë, jo vetëm për urbanistikën e vendit, por edhe për problemet tepër të tjera dhe të ndryshme, atëherë vetë problemet e njerëzve do të dëgjohen, sepse vetë ne kemi të ardhmen tonë në duart tona, siç kanë edhe kolegët më parë. Dhe gjithashtu, duke qenë transparent në problemet që ne kemi, ne duhet të arrijmë që ti zgjidhim këto probleme. I falenderoj për argumentat tuaj. Unë do të thaja vetë ka gjë për zakon ne zgjedhim përfaqësues në Këshillin Bashkiak apo në vendet e tjera që na përfaqësojnë. Atëherë nuk do të ishte detyra e tyre që të na informonin ne mbi problematikat e ndryshme që mund të ketë vendi. Ju na keni sjell dëgjesat publike deri tani si fakt i kryer, por ne do ta vinim në pikpyetje vendosjen e tyre, duke qenë se ne dërgojmë trupa përfaqësues në Këshillin Bashkiak për të na përfaqësuar neve politikisht, por jo vetëm, atëherë ne do të na duhet e panevojshme prania e tyre, duke qenë se janë vetë ata qytetarë që janë akoma më afër këtyre rasteve dhe problematikave. Dhe prania e tyre jo vetëm që do të shkurtonte kohën, por dhe nuk do ta ngjeste zhvillimin urbanistik ashtu siç do të bënin të gjitha publike. Faleminderit. Më pëlqen entuziazmi juaj sa i përket temës dhe më pëlqen dëshira që keni për ta bërë Shqipërinë një Zvicër të vogël siç e përmendët. Unë do të përmend një rast ku ju ndoshta do thoni se dëgjesat publike do ishin në vërtet dobiprurse. Kemi për shembull rastin e Astirit, që vjen shumë afër mend. Kemi një mosmarrveshje trepalshe midis mediave që bën një keq mbulim total të situatës, midis qytetarëve, të cilët kërkojnë me këmbgulje mosvazhdimin e planeve dhe administratës civile, e cila kërkon vazhdimsinë e këtyre planeve. Normalisht ju do supozoni se ne do të marrim një dëgjesë publike ku banorët e Astirit, por edhe të tjerë të qytetit do votonin për këtë çështje. Në një situatë kaq kaotike, mendoni ju vërtet se do të ishte dobiprurës vendimi që do merrej? Mendoni që do ishte konkret? Nga ana tjetër, mendoni vërtet ju se rezultatet e dëgjesave publike nuk do manipuloheshin dot? Një formë e vogël, ndoshta jo e vogël, po një formë e dëgjesave publike do të ishin zgjedhjet vendore. A nuk kemi ne konflikte pas çdo zgjedhje vendore ku themi se rezultatet janë manipuluara? Për ta përmbyllur gjithçka, qytetarët mund të marrin pjesë në ndryshimin urbanistik duke dhënë idenë e tyre në mënyrë të drejtpërdrejtë për urbanizimin dhe në të ardhmen. Kështu do çdo kush i cili dëshiron të japë kontributin e tij mund ta japë. Për të dalë kundër tezës, përveç kësaj, dëgjesat publike nuk ndikohen nga bindjet politike sepse siç tha më parë, ato janë të transkriptuara pra media, gjithashtu nuk mund të sa pjesë pa i dhënë të drejtë qytetarët. Përveç kësaj, Milgar do tha se industria e butë do të thënë ndikohet nga dëgjesat publike, por kjo industri i përket sektorit privat dhe sektori privat nuk niset nga morali, por nga fitimi. Faleminderit. E respektoj mendimin tuaj, por më lejoni t'ju jap një kundërargument. Deri tani kemi folur për dëgjesat publike si një realitet i politikëbërjes shqiptare. Ama si mund ta shpjegojmë faktin se nuk ekziston asnjë provë konkrete reale në formën e videove apo qoftë edhe proces verbaleve mbi këto dëgjesa publike? Nga ana tjetër, ne mund t'ju japim shembuj konkret të veprave të mëdha infrastrukturore, të zhvillimit urbanistik të vendit, për cilat nuk ekzistojnë prova që janë mbajtur dëgjesa publike.
Sheshi Skënderbej, plani për ndërtimin e aeroportit të Vlorës. Kemi spitale që u ndërtuan gjatë kohës së pandemisë dhe pas kohës së pandemisë. Për gjitha këto vepra infrastrukturore nuk ekzistojnë prova konkrete që janë mbajtur dëgjesa publike. Duke e ricituar atë që tham edhe në hapje të argumentit ton, keq funksionimi i politikave është i barabartë me mos ekzistencën e tyre. Realiteti është se në Shqipëri politikat e dëgjesave publike janë formale dhe inekzistente. Faleminderit. Pa dëshim një nivel i mirë i debatit dhe vërtet faleminderit zyshave që i kam përgatitur kaq mirë të dyja skuadrat se vërtet ishte kënaqësi t'ju dëgjoj. Mirë, do të vazhdojmë tani rrjedhën e debatit, është momenti që të bëjmë përzgjedhjen për sa i përket temave spontane, do të ftoj njërin nga skuadra ose alemin vetë, kush doj. Zbulim temën spontane. Angazhimi i të rinjve në politikë bërjen lokale është justifikuar. Pra, angazhimi i të rinjve në politikë bërjen lokale është justifikuar. Qëndrojmë sërish në temë gati-gati, ka lidhje edhe kjo me dëgjesat publike. Tani do të vinë nga antarët e skuadrës së Cërikut për të bërë përzgjedhjen përse i përket qëndrimit pro dhe kundër. Kthehemi nga antarët e tjerë. Pro? Pro. Mirë, edhe në këtë përballje nuk kemi ndryshim qëndrimi, pra do të kemi pro dhe kundër përse i përket skuadrës Cërikut, Tomor Sinalit, i cili do të mbajë qëndrimin pro, të lutem emrin sjegë, Kostandini dhe Alemi në këtë përballje të dytë. 7 minuta kohë përgatitore. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99€ në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë.
prandaj unë jam marrë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfe e mrekullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Gli gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfe e mrekullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo.
Ju s'ka gati për pistë urna. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. I cili mban qëndrimin pro dhe kundër Kostandini. Përsa i përket temës përfshirja angazhimi i të rinjve në politikë borjen lokale është i justifikuar, pra është i rëndësishëm. Rregull? Përshëndetje, unë jam pro temës dhe është justifikuar, sepse të rinjt janë e ardhmja dhe si e tillë, ata duhet të njihen me politikat lokale, sepse në të ardhmen, ata do të jenë që do të bëjnë ndryshimin. Përveç kësaj është justifikuar, sepse nëse do të gjykoni moshën mesatarëve, të vetë kryetarëve të bashkisë që janë sot, është një moshë mesatarisht e re. Dhe kështu ne mund të sjellim domethënë ndryshim. Ne në vetvete mund të bëhemi vet lider të së ardhmes dhe mund të bëjmë ndryshime nga më të shumtat. Përveç kësaj, filizat janë ata që sjellin një bim të madh. Falenderoj për argumentin që dhe, absolutisht e respektoj, por kur themi të rinj, përgjithsisht përcaktojmë një target group, mosha që fillon nga 16 deri tek 25 vjeç, dhe me sa di nuk ka asnjë kryetar bashkie në vendin ton që të ketë ose që të bëj pjesë në këtë grup mosh. Pikë së pari, njëri nuk ka eksperiencën e nevojshme jetësore për të marrë me politikë bërje lokale. Nga ana tjetër, ju e thatë shumë mirë, të rinjt duhet të informohen, por ama informimi ndryshon nga vendimarrja. Pra të informohesh nuk ka asgjë të keqe, por të jesh pjesë e vendimarrjes së politikave lokale nuk është e denjë. E denjë jo se ka diçka keqe me të rinjt, por ato nuk kanë eksperiencën e duhur jetësore, pjekurin dhe gjithashtu as formimin e mjaftueshëm intelektual për të vendosur për masë. Faleminderit. Falenderoj për argumentin tënd. Është vërtet që ekzistojnë organizma politik ose jo politik, të cilët kanë në fokus të rinj dhe vendimarrjen e të rinjve, por po ti referohesh atë kartë, do thuaja se ne jetojmë me dyshimin. Dhe mua, gjithashtu dhe ty, të lindë drejta të vësh në dyshim funksionalitetin e këtyre organizmave. Dhe un po të pyes në mënyrë shumë të drejtë për drejtë. A mund të më thuash ti raste të vendimarrjes që kanë qenë pjesë të rinj, qoftë në qytetin tënd, qoftë në pjesë të tjera të Shqipërisë? Dhe Ilbenja, mos ta harrojmë këtë, është një aplikacion i cili nuk përfshin vetëm shërbime që i përkasin vendimarrjes lokale, po edhe vendimarrjes vendore. Njëri i cili ka marrë pjesë në vendimarrje, jo vetëm lokale, por një vendimarrje më të madhe është dhe Greta Thunberg. Nëse do të kishit dëgjuar domethënë një pjesë të fjalimeve që ajo ka mbajtur mbi mbrojtjen e planetit, ka qenë shumë e rëndësishme dhe kështu nuk mund të harrojmë që të rinjt janë pjesë e të ardhmes. Gjithmonë ata mund të bëjnë ndryshime si në vendimet lokale, por edhe në vendime edhe më të mëdha. Absolutisht që Greta Thunberg është një shembull i shkëlqyer dhe një model që ne duhet ta ndjekim. Por në konferencën e Parisit të zhvilluar vetëm para pak kohësh, a u morën parasysh mendimet e Greta Thunberg? A ishte ajo një ndër persona që nënshkroi atë çka ran dakord vendet më të fuqishme të botës sot për sot? Unë mendoj që jo. Që vërtet që ajo nuk mori pjesë, por megjithatë ne kemi dhënë dyshim tjetër. Atëherë pse jemi gjithë sot këtu në këtë debat? Nëse ne nuk do ta merrej mendimin në një pjesë lokale. Atëherë do të ishte gjithçka e kot, nëse atëherë fjala ime dhe fjala jote tani që po diskutojmë me njëri tjetrin do të ishte vetëm fjalë boshe se do të kishte kuptim. Formati i ri debate shërben për të rigjalluar debatin konstruktiv dhe frymën e mendimit kritik, nuk ka të bëjë me vendimarrjen lokale. Unë do thoja që nëse do të flisnim për vendimarrjen lokale nga të rinjt,
mund ta paralelizonim atë me efektin e thyrjes së dritës. Njëri nuk është në gjendje ta shikojë realisht problemin ku qëndron, por e gjen atë në vendodhje të tjera, të cilat faktikisht nuk i bëjnë dërman asnjë çështje të vendimarrjes lokale. Nëse do të jepja një shembull nga letërsia, do të merrja Rastinjakun. Rastinjaku filloi të merrej me politikë bërje që në rinit vet dhe po të shikojmë zhvillimin e tij si personazh, ai pson regres dhe jo progres. Megjithatë ka të bëj shumë me edhe pse do kisha dashur që të zgjaste pak më shumë, por me sa duket nuk e pat nevojshme shfrytëzimin e kohës maksimale. Megjithatë, kjo ngelet për jurinë që të bëj vlerësimin për sa i përket debatit parë dhe debatit dytë. Do të shihemi pas pak. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeja mrekullitje të parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë mërin tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Il gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeja mrekullitje të parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë mërin tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per questo volo! Super gol! Il gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfeja mrekullitje të parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë mërin tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Thank you.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Mirë, ja ku jemi tani, juria është rikthyer dhe ka marrë edhe verdiktin përse përket dy debateve që ndoqëm, midis shkollës Tomor Sinani dhe Daskal Todri Elbasan. Fjala është për ju, jemi shumë kurios, besoj, apo jo? Pra, po në kam radhën dhe këtë debat, okej. Ky ishte nga ato debatet në qoftë se do ishim gati për gjumë, me siguri që do të na zgjonte dhe do ta dëgjonim me vëmendje nga fillimi deri në fund diskutimin e gjithë djemve dhe vajzave, sidomos të dy liderëve të dy shkollave, Daskal Todri dhe Tomor Sinani. Nuk e di alem se kur dëgjoj emrin Konstantin, ishte ajo pjesa Daskal Konstantin apo fare. Sepse gjithmonë e keni patur atë sfidën midis shkollave, duke qenë se jeni edhe pranë. Për Konstantinin, meqenëse nuk është dhe pjesë, dhe e ftojmë Konstantinin të jetë pjesë e debateve në vitet e ardhshme. Tani, ndalim pak sa tek kriteret të shumë rëndësishme. Përse i përket të objektivitetit dhe parashtrimit argumenteve, ku unë pash që ishit bindës në çdo argument, atë dyja krahët, pati edhe një rrjedh logjike të arsyetimit, po ashtu panorama ishte e qartë dhe informuese nga të dyja shkollat. Do thoja që për herë të parë kam dhënë gati pikët maksimale, sepse unë jam i qik dorështrënguar të këpikët, jap shumë pak. Gjua dhe komunikimi, besoj që ishte shumë korekte pjesa artikulimit, edhe fjallori ishte mjaft i pasur, po ashtu dhe oratoria dhe terminologjia që u përdor gjatë dy debateve. Vetbesimi ishte një tjetër pikë shumë e rëndësishme, e cila e pash gati 100% funksionale tek të dyja shkollat, edhe tek qetësia që kishit gjatë momentit që merrnit fjalët dhe thonit argumentet tuaja. Vëmendja po ashtu ishte shumë e përqendruar, madje pash një strategji për sa i përket të dy liderëve të shkollës që fillimisht ja dhanë fjalën kolegëve tyre dhe në fund kur mora mikrofonin kishin shënuar disa pika për t'i dhënë disa kundërpërgjigje pikërisht të rinjve të shkollës që kishin përballë. Ndërkohë, për sa i përket gjuhës së trupit, një pikë që unë e kam shumë të rëndësishme dhe që sa herë që flas i lëviz duart, por jo vetëm, nuk e vura re tek gjithë të rinjt. Humori, përdorimi i humorit ishte zero. Ka munguar batutat, ka munguar batutat gjithë ditës sot sepse është debati i katërt në rang qarku. Por ama mund themi që menaxhimi i emocioneve ishte i suksesshëm. Po ashtu dhe kalimi me sportivitet i situatave të cikletshme, se pati ca momente kështu që ishin dukeshin sigurisht të cikletshme, por ju shumë shpejt arritët të jepnit përgjigjet e duhura. Për sa i përket kulturës debatit, mënyra e prezantimit si antar të skuadrës apo përfaqësues të skuadrës, fryma e pozitivitetit të skuadrës midis skuadrave ishte gjithçka korrekte, dhe respektimi i formatit kam diçka këtu për të ndalur. Ky ishte debati më i shkurtër
gratë katërt atë që u realizua. Nuk e kuptoj pse do të ishte kaq i shkurtër ky debat. Do doja një përgjigje. Alem, se ti je gjithmonë gati për përgjigje. Se pash që me kohën nuk ishte shumë korrekt. Pse ndodhi kjo? Mund të flisit më gjatë. Pse nuk folët më gjatë? Por gjithsesi pse nuk e përdoret kohën maksimale, të dua të them. Pra menduat që të flisni më pak, edhe sigurt se sa të flisni më gjatë, ndoshta do të gaboni me ndonjë fjalë. Të thjeshta dhe pastaj kjo gjithë situatën son nga thash shpejt e thash qartë edhe nuk arriti pjesa e debatit. Megjithatë, përpos kësaj. Së pari donim t'ju falenderojmë për pjesëmarrjen, për angazhimin, për punën e bërë, për impenimin e kohës që keni kushtuar për përgatitjen e një formati të tillë për debatin. Falenderojmë dhe mësuesit që ju kanë trajnuar gjatë gjithë kohës, ju kanë ndjenjur pranë dhe ju kanë instruuar. Gjithashtu falenderojmë dhe shoqatën Liburnetik që bën të mundur zhvillimin e debateve të tilla ku ju përballeni me mendime dhe me nocione të ndryshme për mendimet që keni me grup moshat tuaja, po që vinin nga mentalitete ndoshta të ndryshme dhe sa më tepër ju vjen mundësia që të rritni debatet, aq më mirë është për ju sepse mundoni të flisni, ju jepet mundësia të flisni, shprehni një debat e një mendim më tepër. Atë që mos e zgjasim dhe për vlerësimin e pikëve që normalisht ne e patëm me të vërtetë shumë vështirë në rastin tuaj. Atje, shkolla Tomor Sinani është vlerësuar me 242 pikë. Dhe shkolla Vaskal Toti është vlerësuar me 244 pikë. Është një vlerësim shumë i vogël nga ndarja e pikëve. Në fund-fundit këto janë pikë, për ju është e rëndësishme debati, pjesëmarrja në aktivitet. Edhe besoj se ju shërben dhe për më tej për misionet që ju do keni ose për aktivitetet që ju do merrni pjesë. Mirë, faleminderit që ishit sot me ne. Padyshim që i mbetet kohës, kuptojmë se cilat do të janë 32 skuadrat që do të kalojnë në fazën tjetër, fazën preliminatore. Prandaj na ndiqni në rrjetet sociale, në websajtin e projektit, në mënyrë që të jeni të përditësuar. Dhe unë ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me ne dhe ju uroj një mbrëmje të këndshme.